Mirëmëngjesi, emri kthyer në program për të nisur me intervistat për ditën e sotme dhe dua ta nis programin me një kërkim ndjesë ndaj Simon Simonit, sepse i kam thënë që në orën 7:40 do jemi gati për intervistë, po po shkon ora 7:56 edhe kam bajtur i çik, por pse kur e ka stërvitur? Se ka stërvitje edhe duhet ikë sa më shpejt. Simon. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Në orën 8:00. Hajde tani e lojtari entratit, sa për çfarë duhet stërvitje? Ikë stërvitur në Gjermani edhe. Duhet shkoj edhe këtu. Ka ende kontratën e vleshme. Atëherë, Simon Simoni është futbollist, portier, lezhian, është nga Lezhë dhe sapo ka firmosur është shitur, do thoja, për 600.000 euro tek një ekip gjerman që ti do më thosh emrin. Kontrati i Frankfurtit, a kam thënë 3 euro deri tani edhe. Se nuk e them. Shumurime Simon, shumurime. Shumurime. Një hap shumë i madh në karrierën tënde. Kjo do të thotë që shumë shpejt do të kemi trener portier të kombëtarës, domethënë është pak por e sigurt. Shpresoj. A mund ma tregosh cili është agenti jot kaq i mirë? Po agenti im është Enisi Ibrahimi, ai që më ka ndihmuar që të shkoj atje, ndoshta ai ka bërë edhe gjithçka ose hapin kryesor për të shkuar unë atje, edhe jam shumë falendërues atij. Tani, ti e vetëm 18 apo i mbushë 19? Jo, 18 jam. 18 akoma. Je super hap, shumë i rëndësishëm në karrierën tënde, sidomos në këtë mosh. Kupton, ti ke debutuar në futboll kur ke qenë vetëm 15 vjeç apo jo. Ke relativisht shumë pak vite që merresh dhe je spikatur më një herë si talent. Më tregu pak si e ke marr lajmin kur të kanë thënë që kontrata është gati, do shkojnë firmosin. Po, që nga momenti parë që ishin duke avancuar hapat për të shkuar tek Eintracht Frankfurtit, në fakt isha shumë i emocionuar dhe normalisht edhe shumë i gëzuar, sepse është një hap i madh në karrierë për mua. Edhe është një gjë që do më ndihmojë edhe për një të ardhmen më të mirë, edhe për gjithçka. Normalisht jam shumë i gëzuar, gjithkush është i gëzuar, familja ime është shumë e lumtur për mua. Edhe tani duhet të jesh talent i madh që të të vënë re, se me siguri ata kanë dërguar talent scout këtu e pra, vini par, dhe shofi, për ta parë Simon. Simoni me siguri nuk e ka ditur se kur kanë qenë ata në vërtet, stadion. Nuk e ke ditur Simon? Është vërtet, po, në disa ndeshje ata kanë dërguar scoutet e tyre dhe unë nuk e di afare. Pastaj ata mi kanë treguar. Do kanë parë jo vetëm videot, por kanë parë dhe live. Nga, dhe, për, kjo bëhet me cast, domethënë që sepse ai po ta dinte, ndoshta mobilizohet, bën një lojë më të mirë kështu me radhë, por duke mos e ditur. Spontaniteti, po pra, duan të shohin se si është e curia e këtij djaloshi kështu me radhë. Tani Simon, ti do luash në ekipin e parë apo do luash me U19-ën e Eintrachtit? Po në fillim do bëj shërbime me ekipin e parë, pastaj avash avash duke punuar, shohim. Ata e vendosin. Nuk e vendos. Kur shkon ti në Frankfurt? Shkon që tani apo në shtator? Po në fillim do mbaroj neshit që kam me Dinamon, pastaj në fillim të janarit, në fillim të janarit do shkoj. Pra, kur të hapet merkato e dimrit, ti do shkosh. Po mirë, po si të lan këta tikësh? Apo për ta është për nderë që ti ke. Në fakt është edhe një shifër që ne her pasere kemi dashur ta zbulojmë në emision. Një skuadër jo e kategorisë parë, domethënë jo e Superligës. Un kam një dilemë shumë të madhe. Kam një dilemë shumë të madhe, sepse i përmendeshin dy shifra. 600.000 euro shitet dhe kontrata ishte 3.5 milion. Nga ndryshojnë këto të shifra? Vlera e kartonit është 3.5 milion tani. Apo jo? Jo, nuk është ashtu. Në fakt, në përmedia ishte që 3.5 milion ishte paga për 4 vite, por as kjo nuk është e vërtet. Është më e vogël paga? Po, normalisht. Është më e vogël ndjeshëm, apo më e vogël çka? Ose më thuaj kur si ç'është ndjeshëm. Që mos e kemi për afërsi me rrëmbullakosje. Për sa vjet lidhesh ti me Eintrachtin? Po, deri në verë të 2007-ës. 4.5 vite, përafërsisht, apo jo, ajo që është e vleshme kontrata. Mirë, ajo është një kontratë shumë e mirë për një djalë 19 vjeçar, pastaj gjatë kësaj periudhe, në qoftë se
ndodh ajo që pritet edhe nga vëzhgusit e futbolit, pra shpërthimi i Simonit, atëre kontratat e ripreken, bëhen rinovimet, e kështu me radhë. Gjithsesi, kjo është nga ato lëvizje që do të thotë shumë, sepse ti futesh në tregun e lëvizjeve ose në merkaton e ndryshimeve dhe të blerjeve të futbolistëve. Futet Bundesliga, tani të lutem. Është vërtet. Dhe besoj se prej së shpejti që pas debutimeve të tua të para, atje ku ti do të shkosh dhe do të japësh më të mirën tënde, besoj do të presësh edhe ndonjë ftesë nga kombëtaria shqiptare. Normalisht, në qofë se unë do marrë minuta atje, presë që edhe kombëtaria shqiptare përftojnë, pse jo. Do isha shumë kënaqë, çdo kush, për çdo kënd, besoj se edhe për çdo futbollist është ëndër që ti je pjesë e kombëtarit shqiptar. Ti e ke jetën për para, do më thënë ti e ka që risa, do më thënë, ty do mbetemi në fund, Simon. Do më thënë, kjo është e sigur. Simon, më bëmë për shtypje që 15 vjetë më duket pak mosh relativisht e madhe për të nisë futbolin, sepse të çunat ky pasion nisë pak më herët, apo thua 15 vjeç si profesionist? Në moshën 15 vjeçare kam debutuar si profesionist me ekipin e Shënkollit në kategorinë e parë, pastaj në moshën 17 vjeçare kam debutuar me ekipin e Dinamos, por futbolin e kam nisë që në moshë shumë të vogël, 8 vjeç e kam nisë futbolin. Dhe besoj se e ke nisë portier. Po, portier e kam nisë. Vërtet? Portier që në fillim. Gjithë e nisë sulmues. Po prapë, ç'ne portier? Po, nuk e di, kam pas shumë pasion për të bërë portier, në fakt e... Kam qenë fan si Iker Casillasit. A Ikerit, edhe një janë pak. Në duket mua po, ti je dopsuar me kalimin e kohës. Tërvitja i ka bërë këto, se po shikoj e disa foto tani që po kaloni, që ti ishe më imbushur. Jo më jo, është pak e vërtet. E pra, ja. Është pak e vërtet. Mund kem qenë 10 kg më shumë. Pas kërën me 10, është një loj të trajtimi... Simon, sa i gjatë jeti? Unë jam 195 cm. Ja, nuk ka mundësi, më t'i e afer 2 metra. Po s'duket. 195 cm. Si ti përshgollet ti? S'duket është ullë, nuk ka si duket. Po e mëse i kam pa fotot, më zoti Demi, vetëm do të më nxirë është keqë në të emision. Po jo, pse do të nxirë keqë? Kam parë fotot, video, dhe përsëri nuk ma e përshtypjen që ka të lëgjatësie. E ke prologaritur të porta, ndoshta. Simon, gjatë gjithë debutimit tënë, që kur ke njësë debutimin në futbolin profesionist, ke hëngër në një gol? Jo, më qëne. Shumë. Do ishte që dishme nëse s'do kështë. Ku është pjesë e fort? Pritë sa golla ka ngrën, pritë se vazhdojnë pytja. Numëroj që ku ke qenë 8 vjeqë. Jo, thashë vetëm profesionist. Thua një shifër se nuk e vërtetojmë do. Profesionist me Dinamon, sezonën e parë në Super League, me sa mbajmen 15 golla, kurse këtë vit 9 golla. O vjen drejt për mërësimit. Jo, mendova për derisa ka treshur vëmëndje në klubit Gjerman, mendova që do ishte nga këta ishë ka ose një ose dy golla që i kanë shpëtu gjatë gjithë karierës. Simon, të kërkojmë djesë, po për herë të fundit, Romina ka parë futbol kur ka qenë para një krikle shumë madhe me birë. Dhe thjesht nuk e linte krika atë. Dhe dje, për shembull, ka bërë tifo për Francën, sepse mendonte që ai ishte Maroku. Unë e kam prelejmëruar Simonin, që unë dhe Bora i kam thënë, unë, për të mos qënë vetëm, se Bora merë vesh nga futbol, i kam thënë që ne do bëjmë ca pytje këshu. Keli do bëjmë pytje dhe dur. E qartë. Është i qartë, Simon. Mundo unë ka shkot, të marë vesh pak, sa do pak nga sport, ndish futbol, jo, më ja, nuk merë vesh. Një, dy gole, e thonë, gjithë sezonit. Kuptona, pe jo, dhe. Nesem, tani që fillon kjo aventur, ke filluar të mësosh një qikë gjermanisht apo fare? Në fakt, jam fut një kurs gjermanishte për të mësu pak, por është pak gjuhë vështirë për të mësuar, nuk e di pse. E, për duhet të mësosh. Nuk mjafton anglishtja? Që të bësh për para, duhet të mësosh. Anglisht, di. E, për janë këto vëndet që nuk janë fanatik të gjuhës. Jo, në Gjermani flitet anglisht. Flitet edhe anglisht. Pa problem. Flasin edhe qytetarët e thjeshtë. Është gjuhë komunikim. Por gjithsesi me shokët e skuadrës, me kështu, sepse gjua ka të bëj. Ti jeni një klub që keni lojtarë të huaj, apo jo? Po, normalisht. Shumë lojtarë janë të huaj. Dhe me ta komunikoni një të huaj dhe treneri po ashtu, apo filloni ju jamësoni Shqipen? Unë akoma nuk e kam një stërvitin atje dhe nuk e di se si... Jo, nuk flasë për Dinamon.
Te Dinamo, normalisht që shqiptarë jemi gjithë ka dhe letarë të huaj. Po, atyre të huajve ju, amësoni Shqipen apo ju flisni gjuhë të huaj? Po, në fakt, 3 ose 4 letarë din flasin edhe Shqipë, sepse kanë vite këto. Ka mësuar ata, por kur nuk shëndën gol? Shumë rëndësishme gjuha në një skuadër. Shumë rëndësishme. Kur nuk shëndën gol, ata ka mësuar se si. Kanë kodet e tyre. Gjuha për mua mësohet me kalimin e kohës. Sa më shumë vite ti je në një vend, aq më shpejt mësohet gjuha. Simon, po tani stërvitesh me të njëjtin ritëm që e stërvitur gjatë gjithë karrierës apo ke shtuar intensitetin? Dhe pse nuk e lini këtë stërvitjen asnjë një ditë më burr? Nuk e bëni një përjashtim, qoftë çere kore me vonesë? Normalisht që stërvitja është e njëjtë, unë stërvitjen asë nuk e le, sepse jam pjesë e ekipit Dinamos për momentin, edhe normalisht që stërvitjen zdo të le. Asë 15 minuta? Asë 15 minuta. Po të vazhdoj, Rezik do të avonoj sot. Nuk ka faj, Simoni, po për të kuptuar ne, është shumë shumë e vështirë. Simoni, parësisht është djalë shumë i ri, jeton me regjime, kështu me radhë. Po, ajo është e rëndësishme në futbollist. Herët, herët, vrapon, i shkreti, e bën gjitha këto gjëra. Regjim ushqimor. Përfundimi ja ku është. Ja, po vlerësohet, po. Përfundimi ja ku është. Dhe uroj që të teci sa më mbar në karrierën futbollistike. E ka nisur mbar, sa më mbar të shkoj. Shumë faleminderit. Shumë suksese, Simon. T'ja bëj dhe atë pytjen e fundit. Për ka dhe një pytjen e fundit. Mos u mërzit se e bën gjithmonë. Romina, ja bën gjithve. Mina ka vetëm për ty. Mos e merë personale, është ideja. Pytjet e fundit kanë të bëjnë gjithmonë me lekët. Një pytje thamë, jo pytjet, jo grupi pytjet. Po kjo është paranteza pytjes. A, mirë, në regu. Dhe, duke qënë se shumën kresore ne morën vesh, unë duat të di sa e ke rogën të Dinamo. Po kjo pytje, që intereson kjo, më të dhe sa e ke të intratë. Të Dinamo apo të Intraktit? Të të dyja. Po, kam një rogë që mua, dhe më thënë për mua është fikse. Nuk du asë ma shumë asë... Përgjigje diplomatika, asë një herë nuk e thoni këtë shumën, po nuk do shpëtor se do ma thush në privat. Ashtu po. Simon, të përqafojmë, shumë suksese. Tani u papu... Sa më mbarë, inshallah. Unë në kampionatin Gjerman jam me gjitha skuadrat që janë kundër Bayernit. Tani do jam me Intratin, është e sigurt. Nuk kam pse mos t'jem me Intratin e Frankfurtit. I shtove dhe disa shqiptarë. Dhe në hap telefonin pas taj, kur të bësh... Një mos e ka ca që dhe se hapin. Kur të bëhet... Mos u anë kopë në gjëra që s'ka ndodhë. Mirë pashim, Simon. Mirë pashim. Ne do bëjmë një shkëputje fare të vogël.